Samiti i paqes për Ukrainën. Kundërshtohen kushtet e armpushimit të Putinit. Udhëheqësit italisë Gjermanisë kanë kundërshtuar me forcë kushtet e armpushimit përcaktuar nga Vladimir Putini për të ndarë luftën në Ukrainë. Kryeministja e Italisë Giorgia Meloni e quajti plan e presidentit rus propagandë, ndërsa kancelari gjerman Olaf Scholz hodhi poshtë kushtet e armpushimit duke konsideruar si paqe diktatoriale. Në anën tjetër, kryeministri britanis Rishi Sunak akuzoi presidentin rus se përcillte një tregim të rrem rreth gatishmërisë së tij për negociuar. Të premten Putini pretendoi se do patohej me një armpushim nëse Ukraina të hiqte trupa nga katër rajone, të cilat Rusia i pushtoi pjesërisht dhe pretendon se i kanë aneksuar, raporton BBC. Më shumë se 90 vende dhe institucione globale kanë marrë pjesë në samitin e paqes për Ukrainën, që është grumbullimi më i madh për Ukrainën qysh nga pushtimi.